Ushtria izraelite njoftoi të premten se vrau një komandant të njësisë raketore antitank të forcave Hezbollah Radwan në zonën libaneze të Meiss El Jabal, ndërsa inkursioni tokësor izraelit në jug të vendit po vazhdon. Në një deklaratë ushtria izraelite tha se Araeb el Shoga ishte përgjegjës për sulme të shumta raketore antitank në zonën e Ramot Naftali në Izraelin Veriorë. Forcët izraelite identifikuan dhe goditën gjithashtu një raketë që ishte gati të gjuante drejt territorit dhe ushtarëve izraelit. Dhe goditën objektet e ruajtjes së armëve të Hezbollahut, shtroi ushtria. CNN nuk mund të verifikojë në mënyrë të pavarur deklaratën. Diku tjetër në Liban, forcët izraelite gjithashtu intensifikuan një fushatë terrore në kryeqytetin libanez të njëjtën vonë, duke vrarë të paktën 22 njerëz dhe duke plagosur të paktën 117 të tjerë, sipas Ministrisë së Shëndetësisë së Libanit. Sulmet në lagjën e sipërme me një popullsi të dendur, basta shënuan sulmin e vetëm me vdekje prurës izraelit në Beirutin qendror, që nga lufta 34 ditore e Izraelit në vitin 2006, e cila vrau mbi 1100 njerëz në Liban.